Për mobiljet e drurit, të cilat pas disa vitesh kanë humbur shkëlqimin dhe duken si të vjetra, vaji i ullirit dhe lëngu i limonit është zgjidhja më e mirë për t'i përmirësuar. Vaji i ullirit i kthen shkëlqimin sipërfaqeve dhe krijon një shtresë mbrojtëse kundër pluhurit. Nga ana tjetër, limoni ka një veprim dezinfektues, i cili siguron një pastrim perfekt. Me vetëm gjysmë filxhani vaj ulliri dhe çerek filxhani lëng limoni, mobiljet tuaja do të shkëlqejnë. Përzieni së bashku dhe përhapeni produktin e fituar në sipërfaqen e mobiljes. Pastrojini me ndihmën e një lecke mikrofibër ose me pambuk.